23.385 demokratë në të gjithë Shqipërinë votuan për shkarkimin e Lulzim Bashës nga drejtimi i Partisë Demokratike. Rezultati u bë publik jashtë mjediseve të Solis Blu nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe deputeti Alban Avokçi. Berisha tha se për ullet për para demokratëve që vendosën në mënyrë plebiscitare largimin e liderit demokratë, si pas ti, votimi referendumit është ndëshkimi më i merituar që mund të bëhej Bashës. Vendosën me votën e tyre në mënyrën më plebiscitare largimin e pen Bashës. Jo Basha, po brava ik, brava ik. Ky është ndëshkimi më i merituar që një person i pa denj për detyrë, që detyrën më të lartë të kreu të opozitës, e që frytëzon për pazare personale dhe trajton Partinë Demokratike si një pronë të ti. Zhvillimin e këtij referendumi Berisha e quajti si një proces që do të rishkruaj historinë e revolucionit demokratik. Çdo deputet i Partisë Demokratike të vi dhe të marrë listën e plot të antarësisë që ka votuar dhe të votave, në mënyrë që të balafaqoj veten me përgjegjësitë që ka ju ndaj këtyre votuesve. Partia Demokratike kaloi krizën më të thellë. E kaloi atë duke rikthyer standardet e lirisë. Të mos sillet si njerëz pa vizion politik, të mos bëhen instrumenta të një skenari më i turpshmi në historinë jo vetëm Shqipërisë, por dhe më gjërë. Ftoj të gjithë kryetarët e degëve, edhe ata që i ka emëruar Lul Brava, edhe ata që janë zgjedhur, të vinë të marrin dokumentat, proces verbalet e votimit të antarësisë tyre dhe të heqin dorë, të mos bashkëpunojnë në një skenar i cili në mënyrë absolute nuk do të pengoj dot kur këtë revolucion. U them atyre që kanë bërë gati, më falni për shprehjen, ato për karrige qeveritare, hiqni dorë nga ky skenar, se revolucioni do të fshi ju bashkë me pengmarrësin tuaj. Se akti i tradhtisë lartë ndaj demokratëve shqiptar në mënyrë absolute nuk do të tolerohet nga demokratët e këtij vendi dhe nga ky revolucion. Ndaj riktheuni në shtëpinë tuaj. Mos vazhdohet më tutje me këtë skenar. Merrni përgjegjësitë politike. Ky është skenar, ja u them edhe një herë, destabilizues për vendin. I them Edi Rams, i binur t'jesh se kur këtë revolucion as nuk do mund të ndalosh, as nuk do mund të amposhtësh. Por, me këto që bën, duke marrë pen Lul Braven, duke ambush të racen me gardiz dhe rënea, shndruen në një aset të vërtet të qeverisë. Ata nuk paguën për të ruajtur Lul Braven. Ata paguën për të mbajtur rendin dhe qetësinë. Pra, i them Edi Rams, revolucioni po troket në dyert e kalbura të ndërtesës tënde. Të pranoj duplicitetin, ai është njeriu i tjetërsuar. Kështu që nuk mund të kem asgjë përveç se përçmim për një deklaratë të tillë i votuar nga antarësia e partisë me votë të përgjithshme dhe thotë se unë edhe isha dhe si isha lider. Po kur su bëre 8 vjetë, i ketari.
zbash më edhe 80 vjet, i thuj bash. Sali Berisha u bëri edhe një thirrje demokratëve dhe qytetarëve që të hënën të mblidhen përpara kryeministrisë në protestën kundër vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Tiranë në kuadër të nismës Ballkani i hapur.